Arrestohet drejtori i përgjithshëm i rrugëve Viz Berberi, SPAK e akuzon për korrupsion dhe pastrim parash, në pranga edhe dy biznesmen. Ish drejtori i Luiznit në Tiranë shpallet në kërkim për shkeljet me hotelin e tij 7-katësh, lëshohen urdhër arreste edhe për 10 zyrtar të tjerë. Gjykata në Burg autorët e vrasjes së 19-vjeçarit në Fier, ata e goditën me thik pas konfliktit që nisi mes tyre në rrjetet sociale. Shqipëria feston ditën e verës, Elbasani bëhet kryeqendër e aktiviteteve duke mbledhur mijëra njerëz që shijojnë ballokume tradicionale. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Drejtori i autoritetit rrugor shqiptar Eviz Berberi është arrestuar në akuzat e korrupsionit, shkeljes së pabarazisë në tendera dhe pastrimit të parave. Ai dyshohet se bashkë me dy biznesmen ka realizuar shitjen fiktive të një kompanie të cilës më pas i kanë dhënë tendera. Gjatë kontrollit në banesë Eviz Berberit janë gjetur shumë aparash dhe piktura të shtrenjta. Eviz Berberi, drejtori i autoritetit rrugor shqiptar, është arrestuar me urdhër të prokurorisë së posaçme. Sipas SPAK, ai ka kryer korrupsion, ka pastruar para dhe ka shkelur barazinë pjesëmarrjes në tendera. Ati ju sekuestrua një shumë e madhe parash, sende me vlerë, me styre edhe piktura të shtrenjta. Këto vepra penale Berberi ka kryer në bashkëpunim me dy biznesmenët Ervis Lami dhe Walter Begaj. Në njoftimin zyrtar, SPAK thot se i janë dhënë kompanisë ku më herët Eviz Berberi ishte ortak i vetëm, 6 tendera afërsisht në vlerën e 2.3 milion eurove. Nga hetimi ka rezultuar se gjatë kohës kur shtetasi Eviz Berberi ka qenë në cilësinë e titularit autoritetit kontraktor, Agjencia për Eficiencën Energjisë janë zhvilluar 3 procedura prokurimi në vlerën totale 137.4 milion lek, kurse gjatë kohës kur shtetasi Eviz Berberi ka qenë në cilësinë e titularit autoritetit kontraktor, autoriteti rrugor shqiptar, janë zhvilluar 3 procedura prokurimi në vlerën totale 101.8 milion lek. Hetimet kanë zbuluar faktin që kompania DAM ka përfituar përmes transaksioneve nga një tjetër shoqëri që është në pronësinë e Walter Begajt, një shumë prej 223 milion lek. Të tre, si zyrtari i autoritetit rrugor shqiptar Berberi, por edhe dy biznesmenët kanë zotruar të paktën një herë secili kompaninë DAM. Kjo kompani merret me studim, projektim, mbikëqyrje dhe kolaudim objektesh ndërtimore, vlerësime, studime fizibiliteti e të tjerë. Dorë më dorë kjo shoqëri është shitur plot 5 herë. Fillimisht shoqëria ishte në pronësinë e Walter Begajt, i cili ja shiti Eviz Berberit. Vision Plus ka siguruar kontratën e notarizuar të kalimit të pronësisë që drejtori i ARSH Eviz Berberi ka firmosur drejt një shtetasje, duke e bërë atë pronare në 100% të kuotave të kësaj shoqërie. Kontrata mban datën 31 janar 2019 dhe shitja është kryer në vlerën e 500.000 eurove. Madje në një tjetër dokument me shkrim dore që mban datën 17 tetor 2018, emri i Berberit figuron si ortak i vetëm, i cili vendos të ndryshojë emrin e kompanisë. Më pas, me 23 dhjetor 2021, pronarja e vetme e DAM i ka kaluar në pronësi shoqërinë si përmarsit Walter Begaj, duke ja shitur 2 milion euro. Ky fundit nga ana e tij me 21 shkur 2022, ja ka shitur shoqërinë Ervis Lamit rreth 200 milion lek. Ndërkaq, vetëm një muaj më pas, përkatësisht në datën 29 mars, Ervis Lami ja rishet shoqërinë po Walter Begajt, tashmë në shumën 0 lek. Shoqëria DAM është themeluar në vitin 2017 me kapital fillestar 100.000 euro. 8 zyrtar dhe ish zyrtar në Sarandë janë arrestuar për shpërdorim detyre lidhur me ndërtimin e një hoteli 7-katësh në pronësi të ish-kreut të Aluiznit, Mariel Murati. Ky fundit që aktualisht mban detyrën drejtorit të fondit kujdesit shëndetësor dhe dy persona të tjerë janë shpallur në kërkim. 11 urdhër arreste ka lëshuar prokuroria e Sarandës për disa zyrtar dhe ish zyrtar, të cilët lejuan ndërtimin e një hoteli në Sarandë që rezulton të jetë në pronësi të ish drejtorit të Aluiznit, Mariel Murati. Ky i fundit kishte marr leje për rikonstruksionin e një objekti ekzistues, por e kishte rënuar të gjithin duke ndërtuar pa leje nga fillimi dhe duke shtuar më shumë kate. Pas kësaj ai ka arritur ta legalizojë objektin pa leje, një hotel me 7 kate i cili funksionon si i tillë prej 2 vitesh.
Të gjitha këto veprime kanë ndodhur pasi ai e kishte lënë detyrën e drejtuesit të Aloiznit Sarand dhe ishte emëruar në një detyrë tjetër. Të gjithë zyrtarët e përfshirë akuzohen për shpërdorim detyre dhe ndërtim i palishëm, ndërkohë nga operacioni policor janë kapur vetëm 8 prej zyrtarëve. Policia ndërkohë ka shpallur në kërkim Mariel Muratin, pronari i hotelit dhe njëkohësisht ish drejtori Aloiznit Sarand, aktualisht drejtori Fondit të Sigurimit dhe të Kujdesit Shëndetësor, Kozeta Stathën, ish drejtori Agjencisë së Kadastrës dhe Andri Dhima, ish drejtori Kadastrës Sarand. Hoteli Mariel Muratit ka qenë dy herë objekt i vendosjes së sasive të eksplozivit në 9 shkurt 2021 dhe në 29 qershor 2022, ngjarje këto ende të pasbardhura. Autorët e vrasjes së të riut Grej Bihuci u la në burg nga gjykata e Fierit, ata i morën jetë të 19 vjeçarit duke e goditur me thik pas konfliktit që nisi fillimisht në rrjetet sociale. Gjykata e Fierit ka lënë në burg dy autorët e ngjarjes së rënd të ndodhur 3 ditë më parë në qendër të qytetit ku mbeti viktim 19 vjeçari Grej Bihuci dhe u plagos shoku i tij Olsi Serianaj. Trupi gjykues pasi dëgjoi deklaratat e autorëve dhe palën mbrojtëse vendosi masën e sigurisë arrest me burg për të miturin Klajdi Muka dhe kushëririn e tij Florian Muka. Ata deklaruan se konflikti që çoi në vrasjen e Grej Bihucit nisi në dhjetor mes autorit Florian Muka dhe Auron Çelës në rrjetet sociale, pasi Çela i kishte marrë një thik dhe nuk ja kishte kthyer në kohë. Nga hetimet ka rezultuar se viktima nuk është përfshirë në konfliktet e mëparshme mes të rinjve, por është të ndodhur i pranishëm në ditën e ngjarjes ku mbeti edhe viktimë. Më 13 mars, ditën kur ndodhi ngjarja, të rinjtë u takuan në qendër të qytetit me qëllimin për të qetësuar konfliktet mes tyre, por debati u përshkallëzua në përplasje fizike. Në gjak nxehtësie sipër 18 vjeçari Florian Muka nxori thikën duke qelluar për vdekje Grej Bihucin dhe plagosi shokun e tij Olsi Serianaj. Dita e verës krijoi një gjallëri të pazakontë në Elbasan, mira njerëz mbushën rrugët dhe sheshet e qytetit i cili festoi largimin e dimrit me ballokumet dhe veroret tradicionale. Kryeqyteti i ditës së verës Elbasani mirëpriti sot me mira qytetar nga e gjithë Shqipëria në këtë ditë feste që simbolizon nisjen e pranverës. I zbukuruar me ngjyra dhe plot aktivitete, Elbasani sot ishte më i zhurmshëm se asnjëherë. Nga ekskursionet në natyrë, karnavalet e fëmijëve, paradat e grupeve muzikore, panaire me ushqime të ndryshme tradicionale, ku sigurisht nuk munguan ballokumet, në qytetin e luleve sot gjejet çdo gjë. Këtë atmosferë feste të veçlit janë ata që e shijuan më shumë. Gëzuar më ditën e verës gjithë shqiptarëve në përveçësi Elbasanit. Gëzuar ditën e verës. Gëzuar ditën e verës. Gëzuar ditën e verës. Ndërsa qytetarët urojnë që kjo pranverë të sjellë më shumë begati për të gjithë. I uroj gëzuar festën, të shoh të buzëqeshur siç janë në këtë ditë dhe të jetë mbarësi kjo ditë për gjithë shqiptarët. Faleminderit. I urojmë të gjithë shqiptarëve gëzuar ditën e verës, të sjellë sa më shumë mbarësi për të gjithë, inshallah dhe suksese. Për mua është hera e parë që e festojnë në Elbasan dhe duket ndryshimi dhe energjia e njerëzve sidomos. Është një festë që gëzojnë fëmijët, është një festë pagane që festohet ndër shekuj. Kemi edhe ballakume këtu. Pa ballakumet dita e verës nuk ka kuptim. Juroj gjithë shqiptarëve gëzuar ditën e verës, artë e begat dhe plot shëndet. Dita e verës është tradita e Elbasanit. Elbasani ndryshe quhet qyteti i luleve. Kënaqësi që presin gjithë Shqipërinë këtu sot. Pjesë e festës është edhe vendosja në dorë e verores, një byrzulyk prej fiesh të bardhë dhe të kuq që lidhe në kyçin e dorës dhe zgjidhet kur të shihet dallën dysha e parë. Festimet për ditën e verës nisën që një natë më parë me një koncert që mblodhi në sheshin kryesor të qytetit me mira qytetar. Ndërsa në Berat, festës pagane të ditës së verës i parapriu ndezja e zjarreve. Edhe në Tiranë mira njerëz u bën pjesë e festimeve për ditën e verës, në sheshin Skënderbej dhe në bulevardin e qendror mbi zotëroi muzika, argëtimi dhe aktivitetet sportive. Me verore në duar, ballokume dhe njësër aktivitete të ndryshme për të gjitha moshat, kështu u prit dita e verës edhe në kryeqytet.
Tradita e lashtë pagane e përcjelljes së stinës së dimrit sot vjen në urimin që natyra të rijetëzohet bashkë me njeriun dhe shpresën. Ndërsa veroret me fije të bardha e të kuqe presin dallëndyshet. Ditën e verës merrnin misër, grur dhe shkonin në fund fshatit e hidhnin që mos afroheshin mit të hambarët. Merrnin pasaj edhe lule, i mlidhin dhe u çonin mamave tyre. Ka ndryshuar gjithçka dhe ka marrë për masa më të mëdha, jo vetëm në Elbasan, në Tiranë, në vendet e tjera, Korça, të gjitha qytetet e tjera. Qytetarët jo vetëm nga Tirana mbushën rrugët dhe sheshet kryesore të qytetit, ndërsa u organizuan parada, panajire, aktivitete sportive dhe muzikore, gara me balon, piktura dhe lojra për fëmijë. Për disa është një ditë e bukur me diell dhe një mundësi për të bërë diçka ndryshe, por për të tjerë festa vijon edhe në shtëpi. Mendoj dita kur vjen vera, kur rilin natyra, ditë shumë e bukur. Kemi bërë një pul, pak ëmbëlsirë, ja kështu. E festojmë. Çdo vit e festojmë. Të gjithë dhe gëzuar të kenë shëndet, lumturi, harmoninë familje. Edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ndërsa ju bashkua atmosferës festive, përcolli një urim për më shumë diell në jetën e gjithë secilit. Po më vjen mirë që sot qindra mijëra njerëz në shumë stacione, duke filluar nga pazari i ri deri te kopshti zoologjik. Patjetër bulevardit Dëshmorët e Komit, dy sheshet kryesore, Nën Tereza dhe sheshi Skënderbej, pastaj liçeni dhe gjithë hapësirat, po lut Zotin që të ketë pranverë në zemrën e secilit. Aktivitetet janë planifikuar të vijojnë deri në mesnatë, ndërsa qarkullimi i automjeteve do të jetë i kufizuar në disa segmente rrugore. Dita e verës nuk ka kuptim pa ballokumet. Gatimi i ëmbëlsirës tradicionale mbetet një traditë që trashëgohet brez pas brezi në Elbasan, edhe pse sot ajo kërcënohet nga teknologjia dhe konsumi masiv. Ballokumja është një nga ëmbëlsirat autentike shqiptare, traditë e qytetit Elbasanit dhe simboli ditës së verës gjithashtu. Prej shumë vitesh, Eglend Baku përgatit ballokumen tradicionale elbasanase me recetë të trashëguar nga nëna e tij. Ai tregon se edhe pse ballokumja ka një recetë të thjeshtë në përgatitjen e saj, duhet kujdes. Keti për të bënë një ballokumë të mirë është duhet të kesh gjalpin e mirë, testë festa, gjithçka lëndën e parë që na duhet, por do dhe dashuri edhe respekt për atë që bën. Tradita e do që ballokumja të gatuhet në En Bakri, po çfarë ndryshimesh ka sjell koha? Dita e do të bëhet në bakë si peshë moti, por në përpunishtë më tani për të mbuluar dhe sasit e tjera, kemi kaluar në veglat e punës. Dita e bakë gjithësësi edhe në pasiqeri në Greqi ku ne punonim, por do eshin shumë. Dita e bakë është më e mirë për gjatë të tila, se së mos në përbalo pumën. Kërkesa për ëmbëlsirën e ditës së verës vijon të mbetet e lartë. Atëherë deri më sot shitjet kanë qenë shumë okay, shumë në rregull. Por thjesht ka mungesë të popullit shumë. Ka ndihmuar shumë njerëz. Ai thot se edhe pse shumë qytete të tjera përpiqen ta përgatisin ballokumen sërish, receta elbasanase nuk arrihet dot. Sado që ato mund ta imitojnë deri diku, por kjo është një festë e qytetit tonë. Edhe do s'do ajo është e jona edhe do ngeli pa jona. Sa to që mundohen të tjerë të bëjnë atë që bëjnë neve, po atë që bëjnë ne së bëjnë nuk tjerë. Për te traditës në Elbasan, por jo vetëm shqitja e balokumeve, është bërë pjesë e biznesit të pasiqërive. Votimi me post për diasporën dhe depolitizimi administratës zgjedhore janë dy nga propozimet e majorancës për reformën elektorale, por ekspertët vrejnë se duhen më shumë masa konkrete për të rritur besueshmërinë ndaj procesit. Në ditët e fundit të funksionimit të zgjedhores, nga bisedimet me dyert të mbyllura me ekspertët e Odir, socialistët zorën nga insertari disa nga propozimet e tyre. Në projekt draftin që u shpërnda mediave, dy çështjet për të cilat shumica socialiste shpall qëndrimin e saj, janë zgjidhja për votën e diasporës dhe depolitizimin e administratës zgjedhore. Për votimin nga jashtë, shumica socialiste propozon që ajo të bëhet me pozë dhe vullneti politik të llogaritet në qarkun më të fundit ku votuesi nga jashtë ka banuar para se të emigronte. Dhe që diaspora të votojë së pari, duhet të deklarojë adresën jashtë vendit dhe vullnetin për të marrë pjesë në zgjedhje.
Kjo praktik në parlamentarët e fundit, thot Kristaj Shkume, ish kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhej lehtësuar, pasi në zgjedhjet e fundit shumë pak shqiptarë që jetojnë jashtë vendit shfaqen interes. Deri sot kemi diku të 16.000 qytetarë që kanë bërë një gjë të tillë, që do të thotë, nëse nesër do bëhen zgjedhjet dhe do votojë edhe nga teritori i vendit, nuk mund të votojë më shumë se 16.000 qytetarë. Kur jepen si argument numri i madh i shtetasa që kemi ne është 1 milion e sa. Këtë nuk e kanë ndryshuar. Bën që gjithë kjo zhurmë e madhe për vote nga teritori i vendit mos prodhoi asgjë, në fakt, sepse 16.000 vota, 20.000 vota, 30.000 vota, nuk sjellin ndonjë kush e di se çfarë, veçanërisht me këtë mënyrë se si e zbatojmë ne kodin zgjedhor, që do thotë me 12 njësi zgjedhore. Dyshoj për Kosova, mjafton që ti të jesh zgjedhës në Republikën e Kosovës, të bësh një kërkesë se ditën e zgjedhjeve nuk do të do të votosh nga jashtë territorit të vendit dhe pas kësaj mund të votosh. Propozimi i dytë i shumicës socialiste është depolitizimi i administratës zgjedhore, pra komisionerët dhe numëruesit mos të përcaktohen nga partitë politike. Dhe konkretisht PS kërkon që në qendrat e votimit, të numërimit dhe në KZZ një pjesë e antarëve të emërohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ata thonë socialistët duhet të vinë nga radhët e administratës shtetërore me statusin e nënpunësit civil, arsimtar, avokat apo notar. Ky propozimi socialisteve është kundërshtuar nga ekspertët e opozitës në tryezën e Odir, me argumentin se një pjesë e tyre janë mbështetës dhe njerëz të partisë në pushtet. Që kjo të bëhet e mundur, Kristaj Shkume thotë se janë dy kritere që rrisin besueshmërinë në këtë proces. Të vënë si kusht, mos ke qenë komisioner, mos ke qenë antar partie. Pa hequr këtë kusht nuk bëhet more. Pa një propozim mbeten listat e kandidatëve për deputet. PS nuk ka bërë ende publike nëse në parlamentarët e ardhshme do të dëshirojë të shkojë me lista të hapura ose jo. Po aq nga diskutimet me ekspertët e Odir dhe kolegët e partive të tjera të opozitës në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore, PS kërkon rritje të fondeve publike për kandidatët e pavarur, dhe sa aktivitetet publike duhet të ndalohen vetëm përgjatë fushatës zgjedhore dhe jo siç është parashikuar deri më tani, që ato ndalohen 4 muaj nga dita e votimit. Për vizitën e të dërguarit amerikan për dialogun Gabriel Escobar, do të bisedojmë përmes lidhje Skype me analistin Ylli Hoxha. Zoti Hoxha, përshëndetje. Shëndetje. Cilat kanë qënë mesajet kryesore të zyrtarit të Shteteve të Bashkuara në këtë vizit në Prishtinë? U mendoj se çështja kryesore për cilën ai na spjegoi ordinin e tij që nga Brukseli ishte e para çështja e dinarit dhe trajtimi i kësaj problematike të krijuar, e dyta vazhdimi i dialogut gjithsesi zbatimit të marrëveshjes Brukselit dhe të Ohrit, dhe e treta që i doli besoj si befasi ishte vendimi i qeverisë së Kosovës për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për tokën e manastirit dhe qanë. Këtë nuk e përmendi si çështje nga Brukseli, por e përmendi në Prishtinë i befasuar nga vendimi që po. Zoti Hoxha, Escobar ka deklaruar pas takimit me kryeministrin Kurti se ka marrë premtime prej tij lidhur me propozimet për çështjen e dinarit. A do të bëj Prishtina një hap pas? Po, e para dua të them se zoti Escobar pati një kështu një çështje pak si të ekzageruar lidhur me dramatitetin e gjendjes, sepse e portretoi si një çështje humanitare e vështirë. Nuk mendoj se është çështja aty. Kosova nuk ka pasur tendencë që ta ndalë pagat për punëtorët serb në Kosovë apo pensionet që marrin të vjetrit atje. Ka për qëllim që të bëjë të hyrat që vijnë nga Serbia të jenë transparente dhe të jenë të kanalizuara përmes sistemeve zyrtare, përmes transakcioneve bankare. Duhet të ndalet situata e transferimit të parave si kishim dhënë me kartele droge, do të ku paret bëhen me thes dhe nuk jepet asnjë llogari. Dhe brenda kësaj unë mendoj që nuk ka ndonjë dallim të madh të qasjes, do të mes Prishtinës dhe SBA-ve, pa dallim të madh të qasjes mes Prishtinës dhe Beogradit, i cili dëshiron ta ruaj status quo, në cilën ju theksoj edhe një gjë. Vlerësimet e ekonomistëve janë se dikun 200 milion euro Serbia paguan paga në Kosovë, ndërsa shpenzimet e Republikës Serbisë jetore për Kosovën vinë dikun një 700-800 milion euro. Pra pyetja duhet shtuar ku shkojnë edhe 500 milion euro tjera të cilat i për në Kosovë, por nuk kemi asnjë evidencë për to. Dhe unë mendoj se këto janë çështje legjitime që Kosova ka ngritur, natyrisht duhet pasur kujdes që në proces e si për kjo politikë mos bëhet në shpinë të qytetarëve sërbë që jetojnë në Kosovë dhe të adresohet. Unë mendoj se ka opsione negociatore që të ndodhin të dyja, edhe të
adreson shqetësimet e Kosovës edhe të kryhen pagesat për qytetarët sërb që i bënë si donacion Serbia. Të ndalemi pak edhe të marrëdhëniet e Kurtit me ndërkombëtarët dhe veçmas me Washingtonin, të cilat janë në një pikë kritike, po çfarë pasojash mund t'i sjellë Kosovës kjo qasje? Por nuk besoj se janë të tilla. Më shumë është momenti është kritik, do të thotë kemi një dritare të ngushtë të kohës në cilën marrëveshja e Brukselit mund të zbatohet dhe brenda këtij kësaj dritare të ngushtë që është më shumë se 8 javë nga sot, do të kemi presion të shtuar të Bashkisë Ndërkombëtare, e cila do t'i adresohet domosdoshmë Prishtinës, por për fat të keq ka një disbalans të presionit. Kemi një vizitë të zotit Escobar në Prishtinë, por nuk kemi një vizitë në Beograd. Por deri sot mediat në Beograd lajmërojnë se zoti Radojčić janë ndarë 8.5 milion euro nga shteti i Serbisë për firmën e tij pas sulmit në Banjsk për një projekt të paspecifikuar në cilin ato pare nuk e dim se si ka shku. Dhe ishte mirë që vizita e presionit që bëhet në Prishtinë të përsillet edhe në Beograd, sepse fundamenti problemit rreth marrëveshjeve qëndron atje dhe jo në Prishtinë. Sidoqoftë, nuk konsideroj se kemi prishje marrëdhënies, do të mund të kemi kështu lloj qortimesh, por do të kemi po ashtu edhe lëvizje prapa sidomos të Kosovës, sepse Kosova nuk ka se ku t'ia mbaj, do të në fund të fundit do të tërhiqet. Kemi një gjenerat të re politike, e cila tërhiqet më vonë se që janë tërhequr liderët para prak, dhe kjo pak më shumë i irriton diplomatët. Zoti Hoxha, unë të falenderoj për këtë përmbledhje që na bët në një lidhje Skype, ndërkohë do të vjojmë më temit të tjera informacione. Një argjendari është grabitur gjatë orëve të natës në rrugën e Dibrës në Tiranë. Burimet bën të ditur se autori i maskuar ka arritur që të marrë sende me vlerë rreth 1 milion lekë të rinj. Nga hetimet rezulton se grabici është futur në biznes nga pjesa e sipërme të rracës duke hapur një vrim. Ai është filmuar nga kamerat e sigurisë, por ende nuk është bërë mundur identifikimi i tij. Ministri i Jashtëm Igli Hasani ftoi sipërmarrjet spanjolle të shohin Shqipërinë si vend me mundësi të mëdha për të investuar. Gjatë vizitës në Madrid, ai e vuri theksin te domosdoshmëria që Ballkani Perëndimor të jetë sa më shpejt pjesë e Bashkimit Evropian. Gjatë vizitës në Spanjë, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani u fokusua në rëndësinë e diplomacisë ekonomike në rrugëtimin evropian të Shqipërisë. Shqipëria është e angazhuar për një mjedis miqësor ndaj biznesit, duke reduktuar burokracitë dhe duke promovuar sipërmarrjen. Trashëgimia e pasur kulturore e Shqipërisë dhe vendodhja e saj strategjike na lidh me Mesdheun, duke përforcuar angazhimin ton për të nxitur stabilitetin dhe për të adresuar sfidat e përbashkëta. Nga turizmi, tek industria, energjia dhe tregjet e eksportit, Shqipëria ofron mundësi premtuese për rritje dhe bashkëpunim. Shefi diplomacisë shqiptare nënvizoi se Mesdheu është një nga tre shtyllat orientuese të politikës së jashtme shqiptare. Tre drejtimet kryesore strategjike të politikës së jashtme të Shqipërisë janë integrimi evropian, dimensioni rajonal dhe dimensioni mesdhetar. Mesdheu është bërë një element i rëndësishëm i politikës sonë të jashtme, por edhe një element i rëndësishëm në marrëdhëniet tona me Spanjën dhe partnerët e tjerë mesdhetar dhe TBS. Instituti Mbretëror Elkano është një tjetër ndalesë e ministrit Hasani në ditën e parë të qëndrimit në Spanjë, ku theksoi domosdoshmërinë e përshpejtimit të procesit të integrimit të Ballkanit Perëndimor në BE. Për vitin 2023, Spanja renditet në vendin e 9 të partnerëve më të mëdhenj tregtar të Shqipërisë. Tregu spanjoll është i pesti më i madhi në vlerë për eksportet shqiptare dhe furnizuesi i 13 për Shqipërinë. Një pusë nafte është përfshirë nga flakët mes ditën e kësaj të enteje në cakran të Fierit. Shkaqet e rënies së zjarrit janë ende të paqarta, ndërkohë që forcat zjarfikse kanë bërë të mundur neutralizimin e flakëve dhe vënien e tyre nën kontroll brenda pak minutave. Kjo nuk është hera e parë që ky pusë përfshihet nga flakët, ndërsa ekspertët po punojnë për të zgulluar shkaqet e rënies së zjarrit. Për disa minuta e gjithë zona në afërsi të pusit të naftës është mbuluar nga rrjetet e tymit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.